Hulumtues si të emisionit Betimi për Drejtësi gjatë javës së kaluar, prej 20 deri më 23 shkurt, ka raportuar për 25 seanca të korrupsionit të caktuara në gjykatat themelore të Republikës së Kosovës. Nga këto seanca të caktuara, 20 janë mbajtur, ndërsa 5 të tjera janë shtyrë për arsye të ndryshme. Në këto raste të korrupsionit janë përfshirë 84 persona të akuzuar, prej të cilëve 45 persona i takojnë profilit të ulët, 35 persona profilit të mesëm dhe 4 persona i takojnë profilit të lartë. Gjatë kësaj periudhe raportuese, gjykatat themelore kanë shpallur 3 gjykime në rast të korrupsionit. Gjykata themelore në Prishtinë e ka shpallur fajtor për falsifikim të dokumentit zyrtar, pronarin e kompanisë Triomed Ylber Salihu. Gjykata themelore në Prishtinë e ka shpallur fajtor për falsifikim të dokumentit zyrtar, pronarin e kompanisë Triomed Ylber Salihu. Salihut fillimisht ju shqiptuat dënimi me burg në kozgjatje prej 6 muajsh, i cili dënim më pas u shndërrua në dënim me gjobë në vlerë prej 3.600 euro. Akgjykimi ndaj tij është pallur pasi paraprakisht prokuroria Merushe Lugiqe dhe akuzuari së bashku me mbrojtësën e tij, avokaten femije Gashi Bytyqe, kishin arritur marrëveshje për pranimin e fajësisë. Kjo marrëveshje ishte aprovuar nga gjykuatësi e rastit Naime Krasniqi Jashanica. Ndryshe, Saliu akuzoi se ka falsifikuar dokumentacionin që kishte dorëzuar për fitimin e tenderit, furnizimin me bana dhe material shpenzues medicinal nga lista esenciale të autoritetit kontraktues Ministrisë së Shëndetësisë. Zyrtarët e Agjencisë së Kosovës për Produkte dhe Pajisje Medicinale janë rishpallur fajtor për lejem në treg të barnave të Kinës. Zyrtarët e Agjencisë së Kosovës për Produkte dhe Pajisje Medicinale, Bersan Kolgeci dhe Ilir Dushi, janë rishpallur fajtor për keqpërdorim të pozitës zyrtare. Gjykata themelore në Prishtinë, ata i ka dënuar edhe një herë me nga 6 muaj burgim efektiv. Fajtori rishpallet dhe biznismeni akuzuar për prodhim të ndaluar, Edon Hajrullaga, të cilit përsëri u shqiptua dënimi me gjobë në shumën prej 10.000 euro. Ndërkaq, Hakej Jupi, i cili me gjykimin e parë ishte dënuar me 5 muaj burgim, tani është liruar nga akuza për keqpërdorim të pozitës zyrtare. Gjykimi i parë ishte shpallur më 13 qershor 2017, mirë po rasti ishte kthyer në rigjikim nga gjykata apelit më 14 dhjetor të ati vite. Në arsyetimin e apelit, thuaj se akgjykimi i shkallës së parë është përfshirë në shkelje esenciale të dispozitave të procedurës penale. Ndryshe, akta akuza kishte të bënte me lejimin në treg të banave të Kinës, edhe pse operatorit ekonomik i mungonte certifikata praktikës së mirë të prodhimit. Është hudhur poshtë akta akuza ndaj të akuzuarit për përvetësim gjatë ushtrimit të detyrës, Abed Kastrati. E njëjta kishte veç një provë. Gjykata themelore në Prishtinë e ka liruar nga akuza për përvetësim gjatë ushtrimit të detyrës të akuzuarin Abed Kastrati. Akgjykimi ndaj tij është pallur nga kryetari i trupit gjykues Hamdi Ibrahime, sipas të cilit nuk është provuar se akuzuari ka përvetësuar një ekskavator në vitin 2007 nga NTSH Urata në Prishtinë. Sipas gjykatës së Ibrahime, organi ndjekjes ka qëndruar mbi 10 vjet në këtë lëndë me vetëm një provë që nuk ka provuar elemente të veprës penale. Si pas akt akuzës së prokurorisë themelore në Prishtinë, Abed Kastrati e ka përvecuar ekskavatorin e kompanisë NTSH Urata në Prishtinë, ku edhe kishte punua një kohë. Dëmi material që ishte shkaktuar kompanisë në fjallë, si pas prokurorisë arrinte vlerën prej 32.000 eurosh. Gjatë periudës në fjallë, u bëj ditur lajmi se gjykata themelore në Prishtinë e ka hudhur poshtë akt akuzën ndaj 4 konduktorëve të trafikut urban, Hysen Ahmeti, Imert Sanolli, Bekim Krasniqi dhe Ilir Berisha, të akuzuar për keqpërdorim të pozitës zyrtare. Si pas gjykatës të rastit Naser Foniqi, një akt vendimi i tillë është marrë pasi që të akuzuarit nuk konsiderohen persona zyrtar. Madje, ky akt vendim ka marrë formën e prerë, pasi që ndaj tij nuk ka bërë ankesë Prokuroria Themelore në Prishtinë. Gjatë javës së kaluar, u bëj ditur lajmi se Prokuroria Themelore në Ferizaj më 13 shkurt 2018 ka ngritur akt akuzë ndaj Abdyli Sufit, i cili po akuzohet për veprat penale, ushtrimin ndikimit dhe detyrime. Si pas akt akuzës të siguruar nga Betimi për Drejtësi, tani pandehuri Abdyli Sufi po akuzohet se nga dhjetori vitit 2016 deri më 14 gusht 2017
në Ferizaj dhe disa vendet të tjera të Kosovës, në vazhdimësi dhe në mënyrë të drejtë për drejtë, ka kërkuar para nga personi me emrin Nureddin Ibishe, me qëllim të ushtrimit të ndikimit të personat zyrtar si prokuror, gjyqtar, avokat. Në këtë akuzë janë të përfshirë edhe Sadik Isufi dhe Besnik Beqire, të cilët po ngarkohen me veprën penale detyrimin në ndihmë. Gjykata e apelit e ka liruar nga akuza për keqpërdorim të detyrës zyrtare, ish kryetarin e komunës së Parteshit, Dragan Nikolić. Nikolić ishte shpallur fajtor nga gjykata themelore në Gjilan, më 18 tetor të vitit të kaluar, ku ishte dënuar me 6 muaj burgim me kusht, i cili dënim nuk do të ekzekutoj nësa i nuk kryen vepër tjetër penale brenda një vite. Mirë po si pas vendimit të apelit, në bazë të gjendjes faktike të vërtetuar në shkallë të parë, nuk rezulton se në veprimet e të akuzuarit Nikolić përmbushën elementet e veprës penale në fjalë.